Shikues, janë në përfundim të pjatës, është koha, valjonim e në bo muzikë me thika, sepse du të shku me improvizim. Cilën kohën këmë gënën Engji, valjon i qëre materialit të ndryshme, të... O, veç, ti përdo me na i hupë kështë... Që që shkurt, ndrimi, shkurt, jo, që shkurt. E vëdhene, s'përdojna me... Hajde, po kom qef, se interesant. Kom që ato roka mandoline për kënë në bashkë. Hajde, shumë interesant. Tre. Roka mandolinën, dola në obor, o moj të që vogël, që të ma bën me do. Roka mandolinën, dola në obor, o moj të që vogël, që të ma bën me do. Vaj, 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 gishtat me kajmak, o moj të që vogël, që të bën me rak. Vaj, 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 gishtat me kajmak, o moj cuce vogël, qmuke do me rak. Bravo! Hajde se u kalë këto. Imo si u bo këto për funde.